Kreshnik, do të kaloj të një tjetër diskutim, aksioni opozitar, një protest e thirrur nga Zoti Berisha në datën 11 korrik. Për sëri i këthemi të protestat, cili është qëllimi? Sepse me protestat ne kemi parë, nuk është ndryshon qeverisja, por cili është qëllimi i vërtet si pas teje? Është, po përdore edhe unë një term që përdore ti pak merët, çimentimi si lider i opozitës, mesajin dhe gjitha tyre që do shta aspirojnë, apo çfarë? Po tani nuk jam i sigur do dalin me belerin apo pa belerin në protest në datë 11, se tani ky bashkimi përfitore ka dhe një eurodeputet. Dhe unë jam shumë kurios të shikoj reflektimin e Partisë Demokratike ndaj kësaj gjëme që i ka bërë Shqipërisë në marrëdhëniet me Greqinë. Partia Demokratika ka një përgjegjësi politike ndaj kombit, për cilën pas 34 vitesh demokraci i hapi një vatër konflikti etnik nacionalist Shqipëris në zemër të jugut të Shqipëris, bashkë në një perl të bregdetit shqiptar në rivjerën shqiptare, duke i lënë në kontrol Himarën Athinas. Unë betem të shikoj për dalë pastaj tek protesta, nëse Bashkimi Evropian do të mandatoj nga burgu Fredi Beleri, dhe nëse do të mandatoj një të burgosur nga Shqipëria, a duhet Shqipëria të hedhë në koshin e plerave ligjin e dekriminalizimit, atë ligjë cili u financua 10 vjet nga vetë Bashkimi Evropian. Pra, Bashkimi Evropian përmban 2 standarde. 10 vjet i ushtroj presion Shqipërisë që të miratoj një ligjë për dekriminalizim, që kush dënohet me vendim të formës prerë nga gjykatat shqiptare, të mos përfshien politik, tani vetë Bashkimi Evropian bënd kundër të nga burgu mere fut një person politik. Shqipëria duhet reflektoj, dhe unë dike që ardhje që në ratë parë Shqipëria ende nuk shpalë zjedhjet e parakoshme në Himarë, mos shpalje zjedhjive parakoshme në Himarë është një skandal antikushtetues, antikomtar, e cila lë popullin e Himarës të papërfaqësuar, dhe unë mendoj që qeveria dhe opozita shqiptare, e cila do të protestoj në 11 korrik, duhet të japit ca përgjigje popullit shqiptar në lidhje me këtë situatë.